Në qershor të vitit 2022 pas rekonstruksionit të zgjatur u hapur vizitorët kopshti zoologjik i Tiranës. Ky kopsht i kushtoi taksa paguesve të Bashkisë Tiranë rreth 7.3 miliard lekë. Kjo vetëm sa i takon infrastrukturës, pa përfshirë blerjen e kafshëve, për të cilën u shpenzuan miliona të tjera. Punimet në kopshtin zoologjik u kryen nga Bashkimi Operatorëve Ekonomik, ET Konstruksion SHPK, GPG Kompani SHPK, Alba Konstruksion dhe Veko. Vetëm pak kohë pas inaugurimit të kopshtit zoologjik ka nisur prokurimi tenderave të tjerë, të cilët kanë të bëjnë direkt me shërbimet që lidhen me punimet. Çka tregon se punimet e kryera me 7.3 miliard lekë kanë qenë pa cilësi. Së fundmi Drejtoria e Përgjithshme e Kopshtit Zoologjik, institucioni më i ri i krijuar në varësi të Bashkisë Tiranë, ka shpallur tenderin me objekt shërbimi riparimi të rrethimeve elektrike të kafshëve të Egra Felin me fond limit 50 milion lekë. Në dokumentat standarde të tenderit thuhet se rrethimi elektrik është një masë domosdoshme e sigurisë për kafshët me natyrë të egër, siç janë luanët, tigrat dhe arinjt. Gardhi elektrik ofron disa përparësi, maksimalizon cilësinë dhe rendimentin e konsumit duke kontrolluar lëvizjen e kafshëve. Kafshët mund të vijojnë të lëvizin lirshëm në hapësirën e dedikuar. Një kombinim i gardhit të përhershëm dhe elektrik lejon kontrollin optimal të zonës së mbajtjes. Bariera psikologjike e krijuar nga rrethimi elektrik është më efektiv se rrethimi tradicional, thuhet në dokumentat e tenderit. Kafshët marrin një goditje të shkurtër, të sigurt dhe të paharrueshme kur prekin gardhin, duke u siguruar që ata të kujtojnë përvojën. Burimi i energjisë dërgon një rrymë elektrike pulsuese përgjatë telit të gardhit. Kur një kafsh prek gardhin, ajo përfundon qarkun dhe merr një goditje të shkurtër të mprehtë. Kostoja, sipas asaj që thuhet në dokumentat e tenderit, është e kufizuar, pasi sipas tyre një gardh elektrik nuk kërkon investime të konsiderueshme dhe qëndrueshmëri të madhe fizike, por duhet të jetë i projektuar mirë për t'i bërë ballë presionit nga kafshët dhe ndikimit të agjentëve atmosferik. Këtu ndodhemi tek kafazi i kafshëve të egra dhe konkretisht jemi tek tigrat. Sikur se e shikoni, këto janë shirita që janë vendosur larg nga gardhi. Nëse shikoni, kemi disa tabela informuese që thonë kujdes mos u afro të kafshët, kujdes mos e prek gardin, danger elektrik, kujdes rrymë elektrike, mos ngacmoni kafshët. Nuk dim arsyen sepse i janë vendosur këto shirita. Nëse janë vendosur për ndonjë riparim, apo është thjesht perimetri për të mos u afruar afër kafshëve të egra. Kafazi Kuri Luani. Sikur se e shikoni, edhe këtu ka disa tabela. Me sy të lirë ne nuk po shohim të ketë dëmtime ky gard, ndaj dhe nuk e dim arsyen sepse janë vendosur këto shirita rreth e qark gardit të Luanit. Këtu ndodhemi tek zona ku rin arinjt. Sikur se e shohim, këtu është një gard, ka vetëm një tabelë të vogël e cila thot danger, do me thënë rrezik. Nuk duhet që ta afroj kush gardhin, se është me rrezik. E kuptoj, se doja të ta afrohesh pak te Luani te tigri. Prandaj ti kemi vënë këtë shirit atë që jo. E kuptoj. Okej, okay, domethënë ka korrent aty. Aty ka korrent, sa të mos afrohen kafshët afër gardhit. Nuk është se ka korrent që të vdesësh. Shifeni pak. Dinosauri është dëmtuar. Tek pjesa e këmbëve, gjithashtu. Nëse shohim këtu, është dëmtuar goja e këtij dinosauri. Përveç se gojës mungon dhe pjesët e këmbëve. Edhe të hyrë tek dinosaurët, mua më desh të kaloja këtë rjetën e telit, pasi tabela këtu në një tonë që më dhëllur për mirë mbajtje. Ej, po ato kush i ka prishur pas ato dinosaurët që i kishe një kodë dëmbët? Dhe kanë bërë se të regulohet. Po si ka mundësi që i kanë prishur shumë i taj dinosauri, unë jam një 50. Hypin një të aty, hypin prindrit, dhe ajo është mbyllave, si shkullë. Këtu jemi vendosur në një pjesë tjetër të kopshtit zoologjik,
edhe këtu po shohim tabelën ku thuhet: "Të dashur vizitor, në këtë zonë po punohet. Ju lutem mos kaloni." Kjo është zona ku mbahen shpendët, shohim përtej telit, shohim gjelin, ulat, rrosat. Gjithashtu ju kujtojmë se kopshti zoologjik ka vetëm për kohë që është hapur. Emisioni Gjadat i nisi një kërkesë për informacion drejtorisë së përgjithshme të kopshtit zoologjik sa i takon tenderit prej 50 milion lekësh për riparimin e rrethimeve elektrike të kafshëve të egra. Në përgjigjen e saj, drejtoria e përgjithshme e kopshtit zoologjik na thot se amortizimi i infrastrukturës ka ardhur si shkak i numrit të lartë vizitorëve. Konkretisht, në përgjigjen drejtuar Gjadave pasi na tregon numrin e vizitorëve, drejtoria thot se pavarësisht kujdesit maksimal të stafit të kopshtit zoologjik, dëmtimet kanë ndodhur nga pakujdesia e vizitorëve apo nga veprimet e papërgjegjshme. Sa i takon tenderit me vlerë 50 milion lek për riparimin e rrethimeve elektrike të kafshëve të egra, drejtoria thot se rritja e numrit të kafshëve që rrinë brenda këtyre rrethimeve ka sjell amortizimin e rrethimeve. Sipas tyre, nuk është e njëjta kërkesë si për mbajtjen e një tigri në rrethim si për mbajtjen e dy të tillëve. Gjithashtu, objektivi për antarësimin në rjetet ndërkombëtare të kopshteve zoologjike shton kërkesat për përmirësim të aspekteve të ndryshme të mbajtjes së kafshëve dhe shpendëve, përfshirë dhe rrethimet elektrike, thuhet në përgjigjen e drejtorisë së përgjithshme të kopshtit zoologjik. Pra në asnjë rast drejtoria e përgjithshme e kopshtit zoologjik nuk e atribon dëmtimet në një kohë të shkurtër pas investimit të kopshtit të ri zoologjik, cilësisë së dobët të punimeve, por numrit të lartë të vizitorëve si dhe kafshëve.